Talenti i Shqipërisë U17, Afrim Gashi, ka bërë hapin e rëndësishëm në karrierë, duke kaluar nga U17 te U19 te Bayern Munich. Ky avancim dhe besimi që i jep klubi bavarez talentit shqiptar është sinjal pozitiv për të ardhmen. Në grupmoshën U19 te ky klub ka kaluar edhe talenti shqiptar i Kosovës, Erblin Osmanaj. Më 11 shkurt të vitit 2025, Gashi kreu debutimin te Shqipëria, konkretisht te U16 kundër Hungarisë. Interesante do të jetë evoluimi i qendërmbrojtësit, nëse do të fitojë terren te ekipi kryesor i Bayern, aty ku konkurrenca është në piedestal, apo do vijojë diku tjetër. Aventura e Giacomo Vrionit në Itali ka mbaruar shumë më shpejt se sa mendohej. Sulmuesi i kombëtares shqiptare i ka dhënë lamtumirën Cezenës dhe është zyrtarizuar sot si futbollisti më i ri i Wolfsberger në kampionatin austriak. Vrioni u largua në vitin 2022 drejt SHBA-s ku luajti me New England dhe Montreal në Major League Soccer, një aventurë që e bëri milioner pasi përfitoi më shumë se 6 milionë dollarë në 4 vite, por që e la në hije sa i përket futbollit të rëndësishëm dhe e largoi edhe nga radhët e kombëtares. Tani Vrioni është kthyer në Austri, ku ka firmosur për dy vite në një kampionat që njeh mirë, pasi në vitin 2022 ai u largua nga atje si golshënuesi më i mirë i tij, duke ndarë vendin e parë me Karim Adeyemin. Wolfsberger njofton firmën me sulmuesin 27 vjeçar Giacomo Vrioni. Futbollisti i lindur në Itali i bashkohet klubit nga skuadra e Serisë B Cesena. Futbollisti i cili më parë ka luajtur me moshat e Italisë dhe më pas me kombëtaren shqiptare, ka lënë shenjën e tij në Bundesligën austriake. Në sezonin 2021-2022 futbollisti i huazuar asokohe nga Juventusi luajti nën drejtimin e Thomas Silberberger tek Tirol dhe me 19 gola ndau titullin e golshënuesit më të mirë me Karim Adeyemin. Pas dy etapave në Major League Soccer me New England, 22 gola në 78 ndeshje, dhe Montreal, 4 gola në 10 ndeshje, ai u kthye në Itali 6 muaj më parë për t'u bashkuar me Cezenën. Tani ai kthehet në Bundesligën austriake ku lojtari 188 cm i gjatë ka firmosur një kontratë dyvjeçare me Ujqërit, shkruhej në njoftimin e klubit austriak. Sezoni që sapo u mbyll ishte më i miri në karrierën e Silvio Merkajt. Sulmuesi i Sud Tirol shënoi 9 gola e dha një asist në këtë edicion në Serinë B italiane, duke ndihmuar ekipin që të siguronte mbijetesën. Ai ka edhe një vit kontratë me klubin e tij, por sipas Corriere dell'Alto Adige, klubi po mendon që të shfrytëzojë Merkajn për të rregulluar bilancet dhe për të siguruar të ardhura për ndërhyrje në merkato. Ndaj, parashikohet që ai të shitet në merkaton e verës. Në skenë ka dalë që tani një klub i interesuar për të, pasi Vicenza, e sapo ngjitur nga Seria C, kërkon përforcime për edicionin e ardhshëm dhe sheh te Merkaj një futbollist që mund ta ndihmojë për qëndrimin në Serinë B. Një nga emrat më të spikatur të këtij sezoni mes futbollistëve shqiptarë ka qenë pa dyshim Ylber Ramadani. Mesfushori i kombëtares u kthye në një lider të mirëfilltë në radhët e Lecces, duke e ndihmuar ekipin që të siguronte përsëri mbijetesën në elitë. Kjo bëri që Lecce të mos hezitonte që të rinovonte kontratën e mesfushorit kuqezi, duke aktivizuar klauzolën e zgjatjes së saj për një tjetër sezon. Por vazhdimësia e tij në klub tashmë është në dyshim. Tuttosport bën të ditur se një klub me mjaft emër si Torino ka kthyer sytë nga Ramadani dhe po projekton një transferim të mundshëm të tij gjatë verës. Megjithatë, pengesë mund të bëhet edhe oferta që ka marrë ai nga Bundesliga gjermane dhe që mund të bëhet tunduese nëse Ramadani vendos të ndërrojë kampionat. Albion Rrahmani duket se po bëhet gati për hapin e madh në karrierë. Sulmuesi i Spartës së Pragës mund të ndryshojë ekip, ndërsa Venetia në Serie A ka shfaqur interes. Kartoni i 25 vjeçarit vlerësohet 8 milionë euro. Vetë Sparta ndërkohë pagoi 5 milionë euro për ta transferuar nga Rapidi dy vite më parë. Rrahmani vendosi rekord transferimi te Ballkani, kur trajner ishte Ilir Daja. Nga largimi i tij në vitin 2023 janë përfituar 1.35 milionë euro. 25 vjeçari rezulton të jetë një nga talentet më me emër që Superliga e Kosovës prodhoi në vitet e fundit. Tashmë duket se është gati për eksperiencën e radhës. E ardhmja e Mirlind Dakut vazhdon të jetë një nga temat më të diskutuara në futbollin rus. Sulmuesi i kombëtares shqiptare, i cili spikati si një nga lojtarët më të rëndësishëm të Rubin Kazan gjatë sezonit të fundit, raportohet se ka zgjuar interesimin e Lokomotiv Moskës. Sipas mediave ruse, drejtuesit e klubit nga kryeqyteti e konsiderojnë Dakun si një nga alternativat kryesore për të përforcuar repartin ofensiv gjatë merkatos së verës. Lokomotivi po përgatitet për ndryshime në skuadër dhe emri i sulmuesit kuqezi shihet si një zëvendësim ideal në rast të largimit të Dmitry Vorobyov. Megjithatë, një transferim i mundshëm mbetet i lidhur me zhvillimet që pritet të ndodhin në merkato. Burime pranë lojtarit bëjnë me dije për Panorama Sport se deri në këtë moment nuk ka asnjë ofertë konkrete në drejtim të Rubin Kazan apo vetë Dakut, pavarësisht interesimit që po qarkullon në mediat ruse. Në të njëjtën linjë është shprehur edhe babai i futbollistit Fehmi Daku, i cili ka mohuar ekzistencën e ndonjë oferte zyrtare. Ai ka theksuar se sulmuesi ndihet i vlerësuar dhe shumë i kënaqur te Rubin Kazan, klub ku ka arritur të shfaqë potencialin e tij maksimal. Për momentin, gjithçka mbetet në nivel interesimi, ndërsa Daku vijon të jetë i fokusuar te Rubin. Gjithsesi, performancat e tij të fundit kanë bërë që emri i tij të monitorohet nga disa klube të rëndësishme të kampionatit rus, çka lë të hapur mundësinë që situata të marrë zhvillime të reja në javët e ardhshme. Joe Nuredini është talenti i Genoas, të cilit sot i është besuar kontratë deri në vitin 2029. Kjo tregon edhe besimin e klubit të Serie A për talentin shqiptar. Nuredinit iu bë realitet një ëndërr në moshën 18 vjeçare, pasi debutoi në Serie A. Edicioni u mbyll me makth, për shkak se këputi ligamentin e kryqëzuar anterior, ACL, në muajin shkurt dhe më pas në mars duhet t'i nënshtrohej operacionit. Drejtori sportiv i Genoas, Diego Lopez, u shpreh: Genoa vazhdon të jetë një vatër talentesh dhe historia e Joe-it është një nga dëshmitë më të qarta të kësaj. Tani përgjegjësia jonë është të ndihmojmë në rritjen e lojtarëve premtues si ai dhe ta shoqërojmë në mënyrën më të mirë drejt pjekurisë së plotë, edhe në momente të vështira si ky që po kalon. Jemi të bindur se do të dalë prej kësaj periudhe edhe më i fortë se më parë. Për firmën në kontratë reagoi edhe Nuredini. Ka qenë padyshim një vit i veçantë për mua, me debutimin në Serie A dhe më pas me dëmtimin e ligamentit. Kjo zgjatje kontrate më jep motivim dhe përgjegjësi, si edhe më transmeton besimin e madh të klubit, i cili nuk më ka munguar kurrë me mbështetjen e tij. Mezi pres të rikthehem në fushë. Kujtojmë se trajneri Daniele De Rossi i besoi në debutim. Lojtarit të kombëtares U19, ndërkohë do t'i duhen edhe disa muaj për t'u rikuperuar.